Kreu i bashkisë Tiranë, Erjon Veliaj, ndihet krenar për kaosin e shkaktuar në kryeqytet nga betonizimi, trafiku dhe kullat shumë kaqe. Veliaj u shpreh se gjëja më e shëmtuar e qytetit janë shtesat dhe katet pa leje, ndërsa kullat sipas tij janë mirëqenie dhe zhvillimi i kryeqytetit. Në fakt, situata e rënduar e trafikut është e njëjtë çdo ditë në Tiranë, ku qytetarët përballen me situatën kaotike, rrugët e ngushtuara dhe betonizimin. Përgjigjes për situatën kaotike në kryeqytet është kryebashkiaku socialist Erjon Veliaj, i cili e ka kthyer Tiranën në një kantier të madh ndërtimi, fluks makinash dhe ajër i ndotur. Fatkeqësisht, dita e një qytetari në Tiranë nis me stres dhe ankth, ku të gjithë vrapojnë për të arritur në orar në destinacionet e tyre. Disa të tjerë duhet të dalin një orë para nga shtëpia për të kapur autobuzin, pasi metropoli zhytet në kaos trafiku që në orët e para të mëngjesit. Trafiku rëndohet edhe në orët e pasdites, kur qytetarët kthehen nga puna. Një ditë të lodhshme i shtohet edhe trafiku i rënduar vetëm sepse kryebashkiaku nuk tregon përgjegjshmëri ndaj qytetarëve të tij.